që më e këpër në dhishë veqëm do syzat e syzat edhe këpër jo, syzat në bajset, që kërë njerës dhe cita shumë bukur. Qa thua? Me të shi? Dukët se është për të misën, se për shotë se ka qëvele për të këllë. U, që më ka dronë për vërteti, thërë se po talëshë. Dhe tjetë për ty, baby. Unë. Ti e. Me ndalova nga lërë, kësi dhe misë shqiponjë. Mua më duken ka qurella të Artemisës ato. Pra, e thashu që nga le. Teksin, pa pas në bërë, me shkojnë edhe Instagram. Artemisën dhe për jam bërë, dhe shë, dhe unë që jam e verë bërë nga lartë, pas ta ka qurella shumë të mdhaja. Kjo është Artemisa. E ka ndje. Tu i ta ullin sa më poshtë, që të shikosh shkrimin. Je ti, Arte. Që kanë shkruaj? Ktheja, ktheja. A shkrimi nuk se dalloj do të farjen. Të më bështesim me dëshëri. Ule pak, t'luta. Besnjësi. Nga Belgjika dhe Franca, forca. Pranga. E kur pa ka si e motiti. Për zodin e motiti. Për zodin e motiti. Për zodin e motiti. Bështesim. Me dëshëri. Mirë besim. Ju dua! Bravo! Artemisa! Ju dua! Faleminderit! Bravo! Që ka pilot i një? No, ngreje, ngreje! Mo ngreje, ngreje! Se je atje të antena! Shtyve pak! Si bje djaftas! Kus ma ka siel? Nga Belgjika edhe nga Franca. Mus ma ka siel shok të ngusht edhe tizja. Ju dua shumë! Nga... Forca, vetëm ledzoj. Forca, forca në fund. Ashtë forca? Si pan për jo, ako... Franca, forca, të mbështesim me dashuri nga Belgjika dhe Franca. Kuj ledzon ti? Po ledzim brapsht. Hajde, Artemisa, hajde! Uee, Artemisa! Bravo, Arte! Nona! Bravo, Artemisa, të duan në finale! Nga Belgjika dhe Franca, forca. Jam se me ledzu mrapsh shumë mirë. Bravo! Si a bën që ledzu mrapsh, në qash? Supat, feje! Se parqë! Të mrapsë të parë që nga knaqë. Nga Belgjika. A i parë që ka nga nga vetë. E mirë dhe mizat, erdo në fanë, të dhe? Forca, e legjova dhe unë të një që jam në verëbër. U afruar shumë piloti shumë i mirë. Bës. Se di, jo, nuk e di. A me tashi ti, diçka, ke miqë në Francë? Ka miqë në Francë, po. Po pa tjetër që ke se tashi fansat, nuk ma do mundja që të bëjnë. Pa tjetër ato? O, zëti matë se kisha nevojë. Forca! Bravo! Forca! Në finale! Love you, ju dua! A me po qanë? Pak po. Kjo është momenti bukur, e... Se këshem provune. Qa... Qa foto e është? Qao! Qao! Pacim! I knajq. Ta shi këto e kam me orar, me sekund, ma mirose. Brashti të jam pëlqeve. Mirë që të shkove tutje. Nga kap të shumë miza. E ke prëtishtë. Në një atë e natë që kemi. E komandon të ashe. E dhe forëtë në fund. Bëndëm kaq, të refja. Bëndëm steshe, si që atë. Jo... Tu janë anglishti. Bërstishe. Qa kanë shkujtë Artemisa të regojë se së mundë me e thanë në? Shrej nga Belgjika dhe Franca. Dhe të janë miqë të mi nga Franca. Nuk në gjove Artemisa baby gjinë ku ishim të stala. Po, a ka ne punë dekat për të bërë?
Çan dekat. Ba ky the dekat. Deka. Jo, ku dega? Ku ta thon? Jo, Dionisi ma tha edhe unë kopjova Dionisin. Ço thosh? Edhe i tham ç'a janë dekat sa pigs, i thash janë derra to. Derra tho. Dekat tho. Dekat po. Ah, dekat. Gjenja të mirë, right? Yes. Forca. Thank you, ju dua shumë. Duhet jenë nga... Kam shoqnin ende. E ke jetu në Francë? Kam jetu një një muaj. Shumë pak. Kur të e një pysa një muaj? Kam jetu një muaj? Jo, pas një muaj. Një jam, kam jetu atje. Jo, një muaj. Kam jetu ende. Ku? Që dhe jeni? Në Paris. Një një vit. Kam ku një avë. Nuk më lënë dashurje t'i ka e shumë. Një mujë bot ka në. Bravo, Valer! Shë falerë, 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 Okej. Jep ma pra. Me raste. Këthej bukur e ndez, ndez. Shko në e. Thank you. Welcome. Kam pivu me thonë se jemi këtu një muj, edhe nuk jemi këtu një muj, duhet edhe 3 dit. Nuk i them mo kjo, për para kohës. Se më duke tash gjatë.